aksi rrugor-Fier-Levan është një ndër aksit më problematike, por edhe më të rrezikshme në qarkun e Fierit, për shkak të terrenit të vështirë, por edhe qarkullimit të dendur, sidomos në sezonin veror. Fluksi i pushuesve duket se është shkaku kryesor i një vere të frikshme në këtë segment rrugor. Qindra automjete u duhet të kalojnë në një rrugë të ngushtë, me shumë kthesa dhe me asnjë mundësi manovrimi në rast rreziku. Shumë trafik. 2 orë, domethënë, nga Levani deri në Fier. Duan do bëjnë aksident, edhe ne që vajtëm na 30 vjet shofera dhe neve pikë nëse po heqim. Edhe pse policia rrugore e ka përfshirë në akset prioritare për kujdes nga ana e tyre, sërish aksidentet nuk janë shmangur. Në vetëm 3 muaj të verës, në këtë aks janë shënuar 15 aksidente me dhjetra të plagosur dhe dëme të shumta materiali në mjeta. Në këtë aks rrugor është e vendosur sinjalistika rrugore, po mos respektimi i saj nga drejtuesit e mjeteve ka sjellë edhe aksidente fatale, ashtu sikurse ishte edhe aksidenti një ditë më parë, ku parakalimi i gabuar i një mjeti solli dhe vdekjen e një gruaje shtazan dhe plagosjen e 4 të tjerëve. Rruga Fier-Levan është e vetmja nyje që turistët të kalojnë për në plazhet e jugut, pa kujdesia drejtuesve të mjeteve mbetet evidente. Përveç se nuk respektojnë sinjalistikën horizontale dhe vertikale, nuk shmangin përdorimin e celularve, nuk respektojnë shpejtësinë e lejuar, si dhe padurimi për të pritur në radhë i bën të tentojnë parakalim edhe në vija të pandërprera.